Proteinat edhe karbohidratet. Këto këshilla janë sikur i baj vetë, unë, kupton? Këto i kam studiu vetë, këto janë gjëra që këshillat si i baj vetë. Proteinat janë për muskulin. Për muskulin të frajnë, të ushqejnë, të rrisin muskulin. Karbohidratet janë për energji për njeriu. Tash ai tuli që keni ju të barku këtu, ajo që një fry jo. Kjo është nga energjia nga karbohidratet, nga energjia e tepërt që i keni fut trupit, që trupi jot se ka konsumu. Se ka konsumu trupi juaj. Do të thënë, keni fut ma pak proteina dhe keni fut ma tepër karbohidrate. Karbohidratet janë brumrat, janë makaronat, buka, do të thënë në qento çka ka të bëjë me brumra, me miell. Këto janë karbohidratet. Edhe patatje mund të qush është karbohidrate, po brumrat. Kryesisht brumrat. Tash çfarë ndodh? Këtë energji për njeriu. Ti kur ke harë brumra shumë, karbohidrate, i e fry. Do të thënë, ke fut trupit i nevojitet një sasi e vogël e energjie në ditë. Nuk i nevojitet shumë ekstrem se sa i nevojitet sasi. Kur ju i futni trupit sasi ma tepër se sa i nevojitet, ta regjistron shnosh, është bërë si fat, ma këtuli që keni ju të kofsh ose këtu të cepet, kjo është fat. Këto janë nga energjia e tepërt që i keni fut trupit. Tash sa ndodh? Ti kur shkon në fitness me stomak plot, ose kur je me stomak bosh, ose me stomak, po, kur gjithmonë e ke stomakun plot. Ti insulina, do të thënë që ki ajo ti të e fokusin gjithmonë trupi tash e shon fokusin me djeg këta që kom stomak. Jo këta që ka regjistru. Ti tash duhet me bë një farë metode për me pas akses me këta që ke këtu, me tulin që ke këtu, jo me këta që ke në stomak. Qa ndodh tash? Qa do bash? Si mund ja bash tash? Si mund ta arrim? Tash, nëse ti i heq karbohidratet, fokusosh vetëm proteina. Fokusosh vetëm proteina, han vetëm proteina, normalisht, han vetëm proteina, gjoks pule, steak, peshk, që janë proteina. Han vetëm proteina, vezë, shumë. Edhe nuk han karbohidrate. Qa ndodh? Tash trupi ka nevojë për energji. Qa ndodh tash? Trupi automatikisht fillon të rezerva dhe merr energjinë. Fillon të tulet. Ky është fakt, e kam bo vetë. Këta po e thënë që kam bo vetë. Fillon edhe merr energji, fillon e përdor dhjamin si energji. Pra, një këshill, mund ta bani kështu. Mund të përdorni gjoks pule me pak perime, mund të jenë perime të ndryshme, pak perime. Mund të përdorni salmon ose tono steak me perime ose steak viçit me perime. Këto sanë. Edhe që janë pijet, sheqer. Sheqeri e herë, do baj video pas ta fat vetëm për sheqerin. Po, ma vonë. Ama sheqeri një herë, hiqne, largone. Kret problemi i kret njerëzimit, e çdo lloj smunje në trupin e njeriut është sheqeri. Ta muni men, largoni sheqerin. Kështu që fokusoni më tepër në proteina, karbohidratet pak, mund të përdorni pak oriz, s'është problem, përdorni pak oriz, dikush pas e ka të nevojshme. Pak oriz nuk është problem, po balanconi qënë 70% në proteina edhe 30% lënim karbohidrate, se jo direkt ban kësan, edhe hiqni sheqerin. Do bëj një video pas ta vetëm për sheqerin.